Deputetët e tjerë për të mbështetur kolegët e tyre, të cilët do të garojnë, por Beci dhe Besiana Jazit. Të paktën këto janë dy emra deri më tani, emra të tjerë nuk janë artikuluar ende në publik, të paktën të deputetëve të cilët mund të lënë postin e tyre të ligjvënësit për t'u bashkuar dhe për të kandiduar drejt për së drejti në garën elektorale të 14 majit. Megjithatë do të mbetet për t'u parë pasi her pas here Partia Socialiste dhe kryeministri Rama kanë sjellë surpriza dhe nuk përjashtohet edhe mundësia e emrave të tjerë. Megjithatë duhet thënë se të paktën për deputetët e qarkut të Vlorës u është mbyllur dera për të kandiduar pasi pak javë më parë në një mbledhje që ka zhvilluar kryeministri Rama me grupin parlamentar, një pjesë e deputetëve të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës kishin shprehur dëshirën e tyre për t'u angazhuar dhe për të qenë kandidat në zgjedhjet e 14 majit. Megjithatë ai ka deklaruar se nuk do të ketë, pra kandidati sa i takon Bashkisë së Vlorës nuk do të jetë në radhët e grupit parlamentar të Partisë Socialiste. Megjithatë në qarqjet e tjera mbetet për t'u parë deri në fund se cili do të jetë qëndrimi dhe nëse grupi parlamentar dhe kryeministri Rama do t'ia besojë ndoshta një tjetër bashki një deputetit të Partisë Socialiste.